Mi se pare că vreți să timp mai și dacă vei muci și eu, mi-a zis să cărăm și ca pas. Și că unga duși în 2-3 și vedat mai. Și a și parë, gjithë që shkojnë për të zonat që sepse unë i përzije pak në bëjë dhe kulturë dhe majkë, dhe dhe natyrë, të dyja bashkë, disa ture janë vëtëm natyrë, po disa tjerë janë dhe përzirë. Ka këtë gjahë interes, unë jamës që kaloi isha në majën e Liqenit, që është bëjë parë kontarë që ashtë tamës, dhe kësha 60 vetë, 61 vetë. Që ecin, janë gjendje, ka një grupë madhe që janë akoma, mund përballoj në ecë nga 8-9 dorë, kam bërë gati për gjithë dhe majët më të lartë atë takëve tona, në korabë në quër, në gramos, po të se s'ka ngellur majë, majë pa në gjithë, që që janë, no, ja, ka në që interes. To janë zhvillime dhe unë ka rastis shpesh dhe mua në Valbon apo në Theth që huaj, kjesh me do çantët e shpinë, i tjetë dhe me bicikleta, qek ose këshu polak, janë qitë dhe ma aventurier, të tentojnë. Problemi këtyre gjithmonë ka qenë ky ujitave turistike. Ata nisën në vend të panjohur, ata vinë me ca harta që shumicën e rasteve nuk janë sakta, edhe janë detyruar pastaj rrugës. Kështu që po të organizohet këtë lloj turizmi, janë me ulë rrëfyes tillë. Ne kemi bërë ti dhe ata që merr me vete që ne kemi bërë detyrimi të mundur që bëhen të kapshëm edhe nga shqiptarët pjesa e tretë të Valbonës. Kam shkuar, kam shkuar për pa mënyrë të organizuar, kishte dhënë tuaj në kishte para shqiptarë. Vjet ka pasi bum shumë madh sepse morën dhe agjencitë në mas, sepse njoftën në gjuhën për fejtë në Valbonën edhe, por në bëj një gabim sepse dhe ata nuk i qëmë njërës që jam profesor. Unë jam antarë këtë atës alpinistë për vite, që jam alpinistë, në kam dhe kam marrë në licencë për gujtë majlore nga Federata Gjermane Alpinistë, i bërë një kurs vjetë në Alpe tona. Dhe, por agjencitë të tjera, nga që normalisht u bë popullorë si vënd një fetë të fejtë e Valbonës që jam bërë modës, që të shqiptarë e kam bërë shumë të të qëkojnë fetë vëtëm sa për të parë. Fjesht i që me shofera, ose marrë ndikë që s'ka zdo eksperiente, i që me fjetë një natë në një nga hotelet ose shpitë pritë që në atje, më ngrëni një darkë edhe kaqë, por nuk marrin atë mesajin që duhet marrin nga fjetë. E shumë drejtë dhe problemi dhe anëshëm, qofta agensive në ratë parë, qofta dhe atyre që njësën tjesht me emrin të shkojnë thetë, pa u para pregatit, para pregatisht që qëfar e prejtë, ku të qëndroj, qëfar e dinerari të bëjë, etyre, etyre. Po kjo do të vi me kohën, sepse ne nuk e kemi akoma të traditën e turistë. Ne këtë shumë të bëjmë. Që shumë, kjo është një kontribut shumë konkret dhe të ardhja do jetë shumë pozitive, unë jam i sigurt. Ne kemi pas në gja, dhe temi që nga 2009 kam të duar në mënyrë të organizuar, se kam që 98 që merë, po jo, dhe temi e organizuar një organizim mirë fillë. Në këto 3 vite ka pas në gja rritje, në gja interes dhe vazhdojnë të këtë interes. Bra, e këtë e njëra që i përkasin takës. Që përsojnë? Me siguri. Tjetër po? Isha një pyetje, një temë që është shumë e debatuar sot në media dhe në edhe politikën shqiptare. Për sa i përket ngritjes të këtyre ambienteve shkallëse, hotele, restoraneve, moteleve në zonat turistike, si për shembull në Kalan e Rozavës, në Kalan e Lezhës, sa do ndikon te kjo çështje gjeografike, sepse besoj në çështjen ekonomike ndikon pozitivisht. Ana gjeografike është më shumë drejt. Prekur negativisht. Si shumë drejt dhe këtu ka tani ne nuk i dim interesat e kësaj pune dhe nuk i dim masajane, por dhe këtu ka dy momente shumë delikat që duhem pas shumë për asysë. E para, si mund bëhen efektive, do më thënë, të vërtet të jenë në itinerarin turistik qendra tila që sot kanë qenë të humbur, a i dim vetë me emrin. Dhe futja e nxitja e interesit njerëzve që mund të investojnë të zona, po të marim thjesht të pjesë, nuk është gjë e keqe. Për kundrazi, kemi aq shumë flasim Antipatreja, Antigoneja, flasim Byllisi, flasim këtë Lisi e tjera tjera, dhe dim shumë gjëra në letër, por nuk kemi pas mundësi të vizitojmë sepse ka mungu investimi në këtë zonë. Dhe nxitja e investitorit privat për të nxitur, për të mbështetur këtë lloj investimesh deri këtu jemi vetë. Dyta është, dhe ajo është më delikatja e këtë në kushtet e Shqipërisë dhe këtyre vendeve që janë akoma tranzicion, në fojzat të qyrë, është si në ditë në dhe i qëfar mase ti ke drejtë ndërhysh në këto zonë. Që ose ndërhyrja jo të shko në përshtatje me ruajtjen e atyre elementëve të mosdoshëm historik,
kulturor, arkitektonik, etira, etira, atëherë deri këtu jemi në rregull. Ama në momentin që ti ja prish këtë pamje e tjetërson atë, atyre ti e godite për gjithë jetën, për gjithmonë dhe me këtë e mbyll. Kështu që është vështirë të japësh përgjigje po jo. Përgjigja do ishte po deri në atë mas që ti nuk e cënon vlerën e saj si monument historik, kulturor, etj. Etj. Kështu duhet parë rast pas rasti, është vështirë të japësh. Eksperimentin bëm me atë kalajën e Petrelës. Dhe mund të themi deri sot që nuk është se ka humb kalaja. Kushdo që shkon atje e shef si atë ish kështjellën e vogël atë përmasa, pi dhe një kafe në ambientet e asaj, deri këtu nuk është se mund të themi që është prishur. Ose kalajë kursit që është një... Ajo, për shembull, për mua e kam humbur. Ja rasti tjetër i kundërt. Atje fillimisht kur ndërtu fillim të kursit, u ndërtu diçka e vogël, siç që ajo muret e asaj kalas ndërtuan, u bën një gjë që ti vizitoj atë kalan dhe pije i ka. Tani ajo fut komerciale. Tani aty vetëm zgjerohen taraca dhe shtohen këtu pizzeri, aty poshtë pije tjera tjera. Ajo e humpa të funksionin e vetë një ambient i tillë që duhet të ruaj. Ja dy raste shumë mirë i kujtuar të ekstremit punë. Kështu që për mua kjo është përgjigja që po deri në atë shkallë që nuk cënon atë që është e veçantë. Është një lloj siç tha me këto parqet kombëtare natyrore. Ti mund t'i shfrytëzosh nga pamja turistike deri aty ku ti nuk ja prish statusin si park kombëtar. Ti mund ta shfrytëzosh dajt si park kombëtar, por ama po ndërtove gradacela ndajt, po ndërtove në mënyrë masive të kthje mbarove si park kombëtar. Nuk e di sa jam i saktë po. Tjetër? Dhe i pyte kisha mësër, nuk e di sa informacion keni që pëse qeveria ka ndo një, ose ndo një institucion, ka marrë ndo një në te iniciativë për të kryuar, për pasu një statistikë të sakë për hyrje në Shqipëri. Turistë, sepse për numre turistë, sepse për luat shumë e numre, dhe së në mos që pëse do bëhë ndo një statistikë sakë në të armen, të tjetë e paracaktuar që tjetë të ndara, për shumë, ka që kanë qenë për turizmin e rërës të detit, ka që kanë qenë për turizm malor, kulturor, për biznes, ose ka që janë shqiptarë që vinë, rrithen, do bëndë në jera, apo s'ka për tërë? Kjo, nuk është as pak e vështia për te për event vogël si që jemi ne, që mund të s'ka interesa, sigurohet një statistikit. Këtë është ku luet me statistikën, dhe një krah e rrit numrin krahu tjetër. Dhe momenti i dytë shumë i rëndësishëm është përcaktimi i atij që është për këtë turist, pra, i turistit në fillim. Sepse me këto shifra që ne japim 3 milion, 4 milion turist, aty kush është turisti dhe kush është ai që vjen është domethënë në Shqipëri, por që mund mos sjellë asnjë efekt turistik. Dhe bota i ka shumë qarta, dhe bota, po, këto koncepti janë shumë qartë. Ma dhe disa vite ke ne funksionon dhe që në avion, turiste, ata e të dëshkeni në Shqipëri në ipje një formular i shkurtër dhe shkrunin ditët e qëndrimit, motivin e ardhjes, e disa tregus tjerë dhe në fund ata e dërzonin, kur bënin kontrolin e pasaportës, dërzonin dhe këtë dhe mblidhe një e dhe. A një nga vendet pikat ku mund mblidhe e dhëna rreth atyre që vinë në Shqipëri dhe që janë turist, në pikërisht pikat e kalimit kufirit, që ofë aeroporti, që ofë pikat tjera toksore, detare, tjera, tjera. Dhe mund të marrësh një problem. Pastaj klasifikimi i tyre duhet ta bëjnë institucionet përkatëse, që klasifikojnë kaq janë turistë që vinë me motiv vizitonjës, kaq me motiv turizmin detar, etj. Etj. Tek problemi akomodimit, se një nga kriteret është lloji i strehimit që këta përdorin, është tani më e vështirë se dikur. Dikur ishin detyruar gjithë këto hotele turistike, lejon dhe njerëj. Tani që është akomodimi privat, është i cikë vështirë dhe prapë duhet bërë në formën e registrimeve, jo vetëm të turistëve që vinë, po dhe atyre që japi shpime që ratës. Dhe në tjeta vendet turistike paguhet një taks, edhe në malëci, për shumë. X familje duhet deklaroj që kam 10 shtretër për turistët dhe paguhen 50 cent në mujë, edhe qka atyllë për turistë, her ditë, her kajtë. Pra format janë të qarta, metodika nuk kemi nevojë ta ndërtojmë ne. Problemi është funksionimi i institucioneve dhe i
këtyre të duhet ta bëjë ministria turizmit, të duhet ta bëjë ministria turizmit me institucionet përkatëse dhe projekte ndryshme që mund të marrin institucione qofshin jo qeveritare apo qeveritare etj. Unë mendoj se do pasojë të disa statistika të sakta mund të krijosh dhe mund të bësh plane, mund të bësh determinisht një vend që është objektiva pastaj një vend që ecën me plane me strategji duhet patjetër të të dhëna sepse do jetë najër. Në radhën që vjen mund ta prekim pak strategjinë ose strategjitë e zhvillimit turistik të Shqipërisë për të pasur një ide se çfarë bëhet me zhvillimin turistik. Ka një tjetër? Ka. Këtë librin qofë se ka dëshirë.